Shqipëria ka anulluar regjimin pa viza që aplikohet për qytetarët e Rusisë gjatë muajve të verës. Vendimi është marrë nga Këshilli i Ministrave i Republikës së Kipris dy ditë më parë, si ndryshim ndaj vendimit të mëparshëm po të Këshillit të Ministrave të Kipris të datës 29 dhjetor 2021, i cili akordonte hyrjen pa viza për shtetasit e Federatës Ruse çdo vit nga 1 maj deri më 30 shtator. Vendimi publikuar në faqen e ambasadës shqiptare në Federatën Ruse nuk është shoqëruar me asnjë sqarim tjetër. Adresimi vetëm mbi këtë vendim është fakti se për të vizituar Republikën e Shqipërisë, shtetasit e Federatës Ruse e kanë të nevojshme të aplikojnë për vizë, në përputhje me qëllimin e udhëtimit. Procedura e parashikuar më tej përmban teknikalitetet e praktikës së nevojshme për pajisjen me vizë. Vendimi dhjetorit të 2021-shit për përjashtimin e disa vendeve nga regjimi pajisjes me vizë gjatë sezonit të verës ishte një masë e qeverisë shqiptare për të nxitur turizmin në Shqipëri, sidomos në kushtet e kufizimeve pandemike. Pak më parë, shtetas rus u identifikuan dhe arrestuan në zona me kufizim qarkullimit, si ato të ndërmarrjeve ushtarake në territorin e Shqipërisë, për të cilën mbahen në arrest me burg. Vendosja e regjimit pajisjes së detyruar me vizë me sa duket i përgjigjet precedentit konstatuar, duke shmangur kalime të paidentifikuara në kufirin shqiptar.